Edhe herën e kaluar me Nisma ka pas një kandidat goxha serioz, do të thonë një ndërthemelues të Nismës realisht për Kosovën, ka qenë kandidat për kryetar të Drenosit. Dhe PDK-ja sërish edhe në zgjedhjet e fundit i ka fituar zgjedhjet pa ballotazh. Sikur është bërë rutinë që Partia Demokratike e Kosovës fiton në Drenas, po ashtu edhe në Skënderaj, që konsiderohet realisht bastioni i Partisë Demokratike gjithmonë pa ballotazh. Bisedohet shumë qoftë para fushatës, qoftë gjatë fushatës zgjedhjeve, që nuk kanë bërë asgjë, realisht nuk i kanë bërë asnjëherë premtimet, dhe kur i kthehen në këto datë e Drenicës, ata sërish morën besimin atyre qytetarëve. Çka ka ndryshuar në këto zgjedhje ose çka pritet realisht ndryshoj në këto zgjedhje ndërnas? Sepse është edhe një sfidë tjetër ekstra për Partinë Demokratike. Domethënë për Partinë Demokratike me leadershipin e saj të ri, me zotin Veselin krye, nën kupton është jetike, është domosdoshme që Drenosin ta fitoj pa ballotazh, qoftë edhe ta rris performancën në kuptimin e votës në Drenas.